Pushtetin e kanë të parritshëm. E garës i kanë hyrë për opozit. Këtë Partia Social-Demokrate si rrallë herë ndonjë parti politike shqiptare në vend, synon ta bëj me 6 kandidat, me të cilët ka krijuar listë zgjedhore për votimet e jashtëzakonshme të 7 qershorit. Ndonë se e di që edhe me këta pak garues e ka shumë zor. Na kemi dasht me i tregu qytetarëve të Kosovës, që ky është grupi parlamentari PSD-s. Na garojmë për me kalu pragën. Qytetarët mund të na votojnë edhe më shumë. Po gara jonë është kjo garë, është e sinqert, është sfidë e madhe. Edhe me këta që janë sa një grup parlamentar mburren. Na jemi krenar me këtë punë. A këshim pas që më koni 110? Absolutisht. Ama na jemi të vetëdijshëm që popullit Kosovës i mungon një grup parlamentar, këta mundëm ja jap. Me pako na të bindun, na kishim thonë voton na neve se na e qeverisim Kosovën. Për një gjë janë fort të sigurt qysh tash. Duke i premtuar qytetarët që nuk ka koalicione pas zgjedhore, po kemi me bo opozitën që Kosova e ka kaq mangut. Partive të tjera më të mëdha se këta thonë se mund t'u aqesin një provë. I sfidojmë partitë politike me anë debate, me këqyr qa është programi, çka janë dallimet mes neve dhe tyre dhe me pa që vërtet një subjekt me 6 persona në garë, me 6 kandidat për deputet është shumë apolitik. Këta thonë se me 6 e tyre u a kanë lecuar punën qytetarve, pasi e kanë më të qartë kënd dhe pse ta votojnë. Për kështu le të bashkohen me Albinin.